Kanë ardhur investitorët. Ka ardhur dhe ajo zonja në Vlorë. Nuk ka ardhur në Vlorë për të bërë pushime, nuk ka ardhur në Vlorë për të bërë fotografi. Ka ardhur në Vlorë me të gjithë grupin e arkitektëve, të gjithë bashkë, inxhinierëve, dhe kanë bërë gjysmë dite dëgjesë me profesor të etnologjisë, me profesor të gjeodezisë, me profesor të historisë këtu në Shqipëri. Profesorët janë gjallë, të cilët kanë folur për të gjitha këto aspekte dhe aty një grup i madh njerëzish ka dëgjuar, ka bërë pyetje, ka marrë shënime. Në mars të 2026-s, pra llogariteni nga fundi 2024-s, është paraqitur një projekt krejt tjetër i rikonceptuar me një qasje tërësisht ndryshe, projektuese, zhvillimore, mjedisore. Dhe Këshilli Kombëtar i Territorit, pra tregtarët që për emrin tim, për llogarinë time shesin Shqipërinë, nuk e kanë miratuar të gjithin ashtu siç e kanë paraqitur subjekti zhvillues, por ka vendosur kushte përsëri të shkruar, janë me shkrim, dhe kufizime konkrete për vijimin e projektit. E para, është e shkruar, projekti do të zhvillohet vetëm në prona private me titull pronësie në kadastër dhe në asnjë pronë tjetër të kontestuar ose që mund të rezultojë për momentin copë shtet. Është e shkruar. Laguna nuk preket. Është e shkruar. Dhe zhvillimi nuk mund të përfshijë marinë. Është e shkruar. Kishte marinë në versionin e parë. Edhe në dytin, u hoq. Dhe për marinën është kërkuar që të hartohet më pas një projekt i detajuar dhe konsultim me të gjithë autoritetet përgjegjëse për mjedisin, burimet ujore, trashëgiminë kulturore, infrastrukturën, dhe vetëm pasi të jetë parë projekti tjetër në tërësi. Nuk po ju them që investitorët thonë nuk e kemi pritur kurrë që në Shqipëri shteti do jetë kaq rigoroz. Edhe pse ata kryesorët nga Shtetet e Bashkuara që ditën e parë që jemi takuar më kanë thënë çdo gjë sipas librit të ligjit, asgjë jashtë librit të ligjit. Nuk kemi ardhur në Shqipëri të importojmë barsaleta edhe të importojmë filma për veten, se boll kemi, kemi ardhur në Shqipëri të bëjmë një investim për Shqipërinë, për ne dhe për Europën. Përcaktimi i brezit mbrojtës. Flas për vendimin, është i shkruar ky. Pra, projekti duhet të konsideroj dhe të respektoj një brez mbrojtës nga vija bregdetare e lagunës, e cila do të përcaktohet pas përfundimit të studimit nga studio ndërkombëtare mjedisore dhe pas koordinimit nga autoritetet përgjegjëse. Kjo distancë duhet të ruaj peizazhin natyror, cilësinë e habitatit dhe të garantoj proceset ekologjike karakteristike të zonës. Është e shkruar, nuk është shkruar këto ditë, kur ju shkruanit që unë po shes Shqipërinë dhe po ju tradhtoj juve, po është e shkruar përpara, kur ka ardhur kompania dhe është përballur me të gjitha vrejtjet dhe me vendimin e radhës për t'ju kthyer mbrapsht për të përmirësuar projektin. Këshilli Kombëtar i Territorit ka kërkuar ngritjen e një grupi pune ndërinstitucional për të siguruar zbatimin e kushteve dhe kritereve të zhvillimit brenda zonës së mbrojtur. Ideja e infrastrukturës në prill 2026 është dhënë për realizimin e rrugëkalimeve të nevojshme për vendosjen e pajisjeve të përkohshme që do të përdoren për studimin e biodiversitetit, ujit dhe lagunës. A e kuptoni tani? Domethënë, ka nevojë për rrugëkalime për të vendosur pajisje që do bëjnë studimin e biodiversitetit, të ujit, lagunës, sepse siç thashë paralelisht me arkitektet punon një studio prestigjioze e mjedisit. Dhe për këtë arsye u dha leja, u bë rrethimi dhe makineritë u morën me gurë. U morën me gurë. Pa kuptuar se çfarë po ndodh dhe për çfarë po bëhet. Pasuritë objekt zhvillimi janë pronë private. Sipas dokumentacionit, pasuritë objekt zhvillimi përfshijnë vetëm prona private. Të gjitha rezultojnë në pronësi të shoqërisë Albania Land Development. Ndërsa, struktura e pronësisë së shoqërisë, shoqëria Albania Land Development, ka si ortak të vetëm shoqërinë Sazan Holding. Tani, edhe një herë, e thashë më përpara, një çmenduri totale ajo futja e e urrejtjes për hebrejtë dhe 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 shfrytëzimi i dhimbjes Gazës nga ata që i thonë vetes muslimanë, po janë pa din dhe pa iman. Duke ju thënë shqiptarëve që po vijnë izraelitët të marrin tokën, ju thashë që aty janë Ata që dimë dhe janë dy bashkëpronarët e kompanisë Power Holding nga Katari, një nga fuqitë më të mëdha të Lindjes Mesme.